Ana se diçka të më dhe, to poshtë, zotin. Shka? Ove, vej se diçka. Shka kije? Se e ku në deputeti, vej s'pa, vej s'pa. Ha, e ku në deputeti. Jom kone, dhe qka përdo se pe kthej rrugën? Ma se dhe poshtë, zotin. Vej se edhe një pyten, pyten qa ma, zotin, vrom. Hajde, kalzë. Pa ty e ku në deputet, poshtë, zotin, kalzëm, qa punë e qësaj përmvarsi. Pavarësia e din krejt, vlasi e kanë shty pavarësin. Unë ato kom ditë që një farë, pavarësia e prisht. Pse e prisht? Që nuk desh me qëtë po me të shty, ma po. E kom, që e reni herë. Qa kom? Qa kom? Opa, sabri, sabri. Qa u bo? Hajde, mas jo është politika veqë edhe një kur mos dhe. Po e vol, ha po. Mas jo për politikë, poshtë, poshtë. Ha. Po mas jitë veta për politikë, dhe veqë edhe një pyjtë. Ha. Qa majna ti për grupin negociator. Ha. Lec. Ha. A bon unë e ty me vetë për grupin negociator tonin që po shkon për qashtjen e pavarësisë Kosovës me bisedu? Vetë mare. Lec, qka të mërë ty menja? Grupi jo negociator për pavarësinë e Kosovës, që po shkojnë me aeroplana në për Austrije, në për dyje, për me bisedue. Qka të mërë ty menja, larkë qofë, me bo murdzu aeroplani ku janë ata? A kishë pëtu në injoni pe i tyne? Jo, ja, sabre, a e më borët për aeroplani. Me qëllu aeroplani hartisarit, a e ko aeroplani në modern Amerikan sërgjohet. A me qëllu aeroplani, sikur i këty në... Desa, pa shqitu mu lidhë. Me bo me qëllu aeroplani, ku është grupi jo negociator, sikuraj aeroplani i Boris Trajkovski të rametris që u mëtë. Me bo në qasi aeroplani me qenë, a kishë pështu në injoni pe i tyne? Aha, une... I kisha një dy shokë aty, ja kisha më shelë shtynin, i kisha unë mos hyp në aeroplan. Po? Edhe, se dihet s'ka. E mirë, këta tjerë që a thu, a kish pështu në injoni me bomu pra tu që asi aeroplani murdzu? Po, sabi, kish pështu. Kush kish pështu, let? Kish pështu, ky popli. Kush? Popli kish me pështu. Halal kjo. Halal.